Në historia në vazhdim do keni mundësi që të njeni më afër me Arta thotë që një trajnere personale e shumë fytyrave publike. Ajo po ashtu ju ka ndihmu shumë vajzave që ato të jenë të bukura. Kur e kam fjallën të bukura, e nënkuptoj fizikisht, shpirtnisht, por edhe mendoresht. Ajo pas pak do na tregoj edhe se qysh ka qenë të qenurit së një famër e re në biznes. Këto dhe detaje tjera do keni mundësi të njeni me Powerhouse dhe Artën. Ushtrimet janë pjesë e jetës sonë, mund të themi lirisht që dita fillon me to, por dikush preferon edhe ta mbaroj. Në Kosovë tani më ka filluar trendi i hapjes së palestrave të veçanta, si rasti i tillë i Powerhouse, në ndrejtimin e Arta Thaçi, të cila është trajnere profesioniste për femra. E ftuar në Zoom, Arta foli në lidhje me qendrën e saj. E kam ditë që momentin që e hapi kam e bën punë shumë të madhe, që normalisht e kam edhe stafin njërë zakonisht shumë përkushtum, që pa ta s'kisha mujtë as njërë mi adol, edhe që ajo që e kumë pas synim, që ka kom e mri, edhe që ka kom e ba kur të hapet fitnessi, që ajo është të ndodhë, edhe normalisht të e marë parasysh vitin e kalun pak pandemia, ka ndiku një par mënyre, se une jam fillim, edhe s'muj me thonë vitet ma heret, për me dit me ba një analizë dhe me ba një krasim. Për këtë pjesë, ajo thotë se që nga janari ka nisur një fluks i madh i gjinisë bukur, e madje Arta pohon se fitnesi po dal të jetë më i vogël se sa interesimi i vajzave. Ka pas nevojë Prishtina për mua, edhe për ekipen tëmë që na punojna, se tash është një diçka, ata prapa kamera vjen që veç për dëshmojnë, është një diçka që se cila kliente që ka arrit rezultat, që ajo të regohet qëfar pune bëhet këto. Edhe normalisht që unë menoj Prishtina ka pas nevoj për një fitness nështë ta me një loj komoditeti që është fitnessi që e ka mune. Madje për këtë gjë ajo zbulon edhe diçka duke dhe në mesaj të fort për femrat. Nëse po flasëm për biznese, e qka është mesajë që unë e kisha sugjeru shumë femra, të janë njës prej vete se këm pas loj para gjukime, asë mos investo, është investimi madhë, nuk besoj që më nësh me pas punë, se cila du të munis të i besu vetës vetë. Me pas vetë besim, gjithmon me vetë besim arrihet gjdo ndër. Edhe për mund është a para 5 vjetëve u konë thjesht një ndër, po sot është një realitet që nuk kom hjek dorë, edhe kom dosh me realizu që ato edhe me mri synimin tem ku e kom pas. Trajnerja tha që më du tjena njëftan me ato se qka mund të hasni në rast që bë një pjesë e Powerhouse. Këtu bëhen shumë sene, për shumë është spinning class që bëhet me klasa, me trejnerë që zakonisht nuk i ka njep shumë rëndësi, po flasë për Prishtinë, për vendet tjera nuk besoj edhe ma heq, bëhet me trejnerë, plus është një ambjent të kryohet këtë ndryshe prej asaj që ushtruhet pjesa fitnessit. Se cili kanë që shihet, se cili e ka një atmosferë ndryshe. Bootcamp fitness class është pjesa mbrapa meje, ku jonë klasat, edhe aty jepet maksimumi që normalisht e ku më mendu edhe ato që krejt nuk kanë mundësi me pas personal trainer, është shmimet shumë atë voletshme edhe më përkujdesin e trainerit 4-1 edhe ofrohet jarë zakonisht një servitje mode. Po a ka konkurencë Arta, jo? Për mu jo. Për thamë kështu bëndshëm, se e di që ka bojnë, na? Edhe e di sa e japëm maksimum, për dëri sa e japëm qëtë maksimum, ishola edhe në vitet në vazhdim nuk lodhëm prej punës, nuk na u vullneti edhe durimi, unë nuk tutna prej konkurencës, se nëveç një diçka e di që jo shumë e sigurët, riskun tem nuk më të marë askosh, asë në diku tjetër, kështu që ajo është e sigurë për së cilëm. Ajo më tutje të rëganë se ka bashkëpunime me fityrat publike që është trajnere tyra. Të fityrat publike nuk me ndoj që është shtirë me punu, e vetë me a që e këmë thonë edhe në disa intervista është që ajo kohën që ato nuk e kanë që shë e kanë tjerat. Normalisht që ajo na neglizhëm pak për me pas progresit mas shpejta, se falë angazhime vëtyne që i kanë, normalisht që së mundën me konë nështë astrek me ushru 5-1, dhëtë me bo pa uza ko paskoshme, që ajo është që neve pak në stagnon saj përket progresit. Për ndryshe jënë shumë përshtashme me mua dhe me stopin edhe me krejt nuk kina asni problem. Arta për fundi ka edhe një a dy fjalë për krejt ato që përtojnë të ike në fitness. Edhe gjithmonë du të munis për shëndetin tanë, një orë, dy orë,
nëse ti vazhdon me rujt shëndetin tonë edhe me investu në shëndetin tonë, nuk duhet asnjëherë më nal. Është gjithmonë fillimi është i vështirë, muaji i parë është i vështirë, i dyti kur nuk do të më dijek dorë, njëjtë dhonë që jam kon, si fillestare edhe çajo që mua më ka interesuar çdo vit çapo bëhet me trupin tim, çfarë progresi po krijoj, çajo nuk më kalon mund dal tani ku jam. Ndoshta para 19 vite kur njëjtë se kisha besuar që sot jam personal trainer edhe e gëzoj një biznes që shë kam tani, po se cila du të me pas një diçka që thjesht du të me mithy barjerat edhe me ushtru për veti, synim është shëndeti. Kure e mendon shëndetin tonë, gjithë mund tjera progrese vinë mas. E ne po e përmbyllim këto herë për të vazhduar me pak minuta ushtrime nga jo. Thank you.